Mann, ich habe hier. Oh, guck mal. Jo, bis es besser ist, haben sie ja ohne bei Speicher. Kann das ein Hexenschuss sein? Ja, bitte mal die Schäbe. Nein, Lena, wir speichern. Oh, die Schäbe. Cool, wir haben jetzt schon wieder ein bisschen verpasst. Strie, okay, los. Oh mein Gott, ich habe noch nie mein Leben so Rhythmuskurs komposiert, ich habe mich schon gesehen, das Spiel. Ich war ein Bark, oder? Aber das ist mein Itzel? Ja, ehrlich. Oh, Sam. Oh. Jetzt, du warst gerade kutschig, du? CD. Ha? CD. A, ok, îmi prec i tine. Cuși ca prec? Îmi prec i copac, buții. Știu că-i cuși, bro. Cuși. A, ki lim qëtë pies? Jo, lim kam qëtën qëtën. Oh. Shka bërë dhe kram qëtë të qikat. Oh, në da jam, bre. Oh. Was dann? Schon mal. Geht. Është mirë me njoftu infermierin, vllaçka. Është mirë me njoftu infermierin. Me çka? Me njoftu vllon e madh. Merë pak me djalin drejt te kryqit. Hajde zamë. Vllon e madh, ka mundsi të dhon trafimin? Oh. Oh Gott. Oh. Solche Schmerzen, oder? Das ist keine Ahnung. Ich bin irgendwie resistent, kann drauf hin, wenn normal, aber. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Stimmt mit dem, Bro? Bro, das ist keine Ahnung. What the fuck, man? Bro, schon musst du mir. Jo, noch ist die Hoffnung super pack, sehe ich, wie wir die am Summe Football haben. Aus dem Kuchen. Hey, komm, kuidez, wisch, dich hier los. Läu mal, komm und zieh Ludna. Mă,
Bërësh. A për të bë mirë që shtu kërë të prejkë? Po, mirë, nuk e të më dhimë ma shumë kërë për prejkë. Okej, po më në më i deklirot dhe lo. Nani. Që shtë, tani, mës... Za njerë, lave më të vetën, ashtë gaf. Për kalë zënë mirë. Po, nuk është vëllaj për ju shtë një. Po, zbanë ashtë o lave më të vetën. Po, se dhe pa gjome, vë të rrë atë i trutë. Një, ma, pëtaft, u konë. 100 zënë, më. Nuk a kopë. Në shtatë një mund që derit budë me lojma, të lutë na, komë në Sibra. Dejtë lirot lojma, se është ishë njerëz, atë lo. Një për kishë njerëz, në shtatë.